Unë e falenderoj edhe për mersi konferencja dhe komisioni që ka bërë një punë shumë të madhe, që këllqyshme, ka qenë aktiv dhe për disa muaj ka arrit që të kompletoj gjithë dokumentacionin në nevojshëm, një që sot në jetë nxjerrim tre vërtetimet e para të cilat kanë për qëllim vërtetimin e sponsorizimit. Nuk do të ndalemi me këtu, ne do të jemi shumë aktiv dhe do të shqyrtojmë në fat rekord edhe kërkesa tjera të cilat i kemi në ministri dhe sigurisht edhe me kërkesat e reja që do të na vjen ditëve në vazhdim sepse për implementimin e këtij ligji, për dhënien e donacioneve në fushën e kulturës, rinisë dhe sportit kanë qenë mjaft interesuar edhe kompanitë edhe gjithë ata të interesuar dhe është një ditë shpresë sot për kulturën, për rinin, për sportin, sepse e kam thënë edhe ditën e parë ne jemi të interesuar që pas financimit nga ana e ministrisë gjejmë edhe forma edhe rrugë tjera, siç është mënyra e dhënies së donacioneve dhe besoj që tash jemi bashkë qeveria, biznesi, gjithë të interesuarit që ta zhvillojmë kulturën, rinin dhe sportin dhe kjo nisje që po ndodhet sot të ketë rezultate dhe suksese të shpejta, sepse ju e dini që sportistët tonë, artistët tonë, trit tonë janë ata që po na promovojnë shtetin e ri të Kosovës, po bëjnë krenar në çdo aktivitet që po ndodhet brenda dhe jashtë Kosovës. Dhe ne ju falenderoj shumë.